Ne gjithmonë kemi thënë që janë shumë faktorë të cilët kanë qenë skeptik për reformën drejtësi. Ka pas dhe faktorë të cilët kanë qenë kundër hapur reformës drejtësi. Ashtu sikur se ka patur dhe faktorë të cilët ditën janë pro dhe natën janë kundër reformës drejtësi. Kemi qenë koshient që në kryet herës për këtë fakt dhe dua të bëj me dije teleshikuesve tuaj që kjo reformë ishte reforma më komplekse që ka kaluar historiku i 30-vjeçari demokracisë shqiptare. Dhe thash edhe më parë që nuk është thjesht vettingu reforma, nuk është as thjesht ngritja e një institucioni si që është spaku, nuk është as inspektori lartë i drejtësisë, është një tërësi e ligje, është një ristrukturim i plot për t'i dhënë në rast të parë gjyqtarit dhe prokurorit garanci për punën e tij. Sepse po e lidh këtë edhe me çështjen e debatit që kishim pak më para se sa deklarata politike. Për t'i dhënë gjyqtarit dhe prokurorit vetë administrim dhe pavarësi të plot nga politika. Për t'i dhënë gjykatës dhe prokurorisë shpëblim dinjitos si askush tjetër në Republikën e Shqipërisë. Të mos harojmë që sot gjyqtarët dhe prokurorët paguhen më shtrenjtë se presidenti i Republikës, i cili në piramidën e pagave është paga më e lartë. Ka gjyqtarë që sot marrin deri disa milion lek, kur them disa 4 apo 5 milion lek të vjetra në muaj. Ky është një vlerësim që i bër me vullnet të plot për t'i mundësuar atyre edhe distancimin nga presioni dhe nga shantazhet e mundshme, dhe unë këtu nuk bie dakord fare me panelin. Mekanizmi funksionon, ka funksionuar historikisht, gjyqtarët dhe prokurorët bëjnë punë të vështirë, po më të vështirë kanë pasur ata që i kanë dënuar dhe i kanë çuar në burg ata njerëz dhe shumë më të lehtë ka një gjyqtar që shqyrton një kërkesë të tyre për uljet masës dënimit. Po si do të gjykonim ne për ata gjyqtar që i kanë dënuar me burgim përjetshëm disa dhe kanë pas kurajon profesionale dhe qytetare të i dënojnë pa u shantazhuar, se unë jam i bindur që dhe atyre në një komunitet të vogël siç është Shqipëria, në një shoqëri me 3 milion banorë që qarkullojmë ne, mund t'i gjendet një ligj për t'i çuar një mesazh për miqësi apo dhe presion, po ata kanë dhënë drejtësi. Atëherë s'mund të pranoj unë që nga shantazhuar dikush, një gjyqtare apo një prokurore, nëse do të ishte shantazhuar, mund të ishte drejtuar institucioneve. Dhe këtu nuk po flasim për një rast, po flasim për raste të përsëritura të një vendimarrje e cila pa e paragjykuar është së paku publikisht dhe moralisht është e rëndë. Për të vazhduar pastaj me pjesën tjetër të debatit, unë bashkohem me qendrimet e ambasadores dhe ne në përgjithësi si mazhorancë kemi qenë në koherencë për faktin që i ftojmë shqiptarët të durojnë. Të durojnë sepse nuk është asgjë me magji. As kjo reformë nuk dha më njëherë atë shkopin magjik të një gjyqtari apo një prokurori apo të një oficeri policie gjyqësore për të dhënë drejtësi me një goditje. Kuptohet që krimi është i sofistikuar, elementët korruptiv janë edhe ata ndoshta edhe më sofistikuar se krimi ordiner apo krimi organizuar dhe prandaj hetimi dhe çuarja përpara drejtësisë është vërtet shumë i vështirë dhe është një proces kompleks. E rëndësishme është për ne politikisht që mekanizmi po funksionon. Dhe jeni qartë juve dhe gjithë ata edhe ata më skeptike kanë kuptuar tashmë që mekanizmi po funksionon. Ajo që ka opinioni publik, ndoshta pritshmëritë e tia janë më të larta. Shpesh vërejmë për shkakun që njerëzit se kanë kuptuar akoma dhe presin nga spaku edhe zgjidhje të konflikteve civile të tyre, gjë që nuk është në kompetencën e spakut kjo gjë, por qytetarët duke e gjykuar si një institucion të ri, mendojnë që mund të gjejnë zgjidhje duke i adresuar kërkesa edhe për konflikte, pronësie, gardhesh, muresh e tjera. Por kjo në një farë mënyre tregon dhe besim të institucionet e reja. Prandaj unë jam i prirur që ta shoh vetëm me optimizëm, përkundër atyre që vazhdojnë të bëjnë skeptikun apo të bëjnë mikun ditën dhe sabotusin natën. Unë jam i bindur që nuk ka asnjë dirigjim, nuk ka mazhoranca asnjë akses në drejtësi, përveç politikave qeveritare dhe ligjvënëse për të orientuar luftën kundër krimit,
Pjesa tjetër është pavarësi e plot e prokurorëve dhe gjyqtarëve në, në veprimet e tyre dhe në vendimarrjet e tyre. Nga ana tjetër, ne si politik nuk mund të rim duart kryq kur dëgjojmë fenomene të cilat shqetësojnë opinionin publik, shqetësojnë njerëzit e zakonshëm dhe ne tek fundit jemi zëri i tyre edhe në parlament, jemi përfaqësojmë zërin e qytetarëve dhe patjetër që i bëjmë thirrje sa herë që mundemi organeve drejtësisë për të vepruar, për të hetuar. Ne nuk paragjykojmë dot rastet, por kur ka një shqetësim publik, ne kemi gjithë drejtën, edhe jo vetëm ne politikanët, po dhe gazetarët patjetër, po dhe qytetarët të zakonshëm, po dhe shoqëria civile,